Të dua, të të. Ky është me ekipin tënë, është e. Ka befasu kryetari shumë fort mirë. S'pote heza, Ke portieri mirë. Atë ka mungu Blerën që t'luj. Jo, vëllai. Kërkojna po më duket se pas ka mungu. Nuk lujta që për çka është. Po të kallëzoj të su se pi jemi. Po jo kesh, po pregatit për dhash një gol. Kush e va? Po më duket letori me numër 7. Qu, kapën. King Fero. Fero Gorilla! Tjetë betua, ta lidhi besa. Qysh më rësë njerëzit? Patëm telashe me trasën ndërkombëtare. Po bre, i patëm do defekte, po Oh, vazhdojmë, çka po Zhegrova ndodh? është Rashica! Je, je, je. Po nuk po ujna, normalisht është do të me fitu çdo ndeshje, edhe reviale, edhe kampionale. Po par letor tash që kanë shu borkin, po më nëmë diçka, po Më ka befasu kryetari shumë fort mirë. S'pote heza, Ke portieri mirë. ka pritë edhe mbrojtëse, po Ma prishi pak mbrojtësi. A je- Kështu a e e ke bërë. më shumë energji për pjesën e dytë? Absolutisht, pjesën e dytë kena më do ma shumë golla. King Fero. Fero Gorilla! Po, po! E pucit të topin. Po, po, si gjithmonë. Atë ka mungu Blerën që t'luj. Jo, vëllai. Kërkojna po më duket se pas ka mungu. Ma, qëre me ke, a din vjen shumë. Qysh loja yjeve, ai s'është, ai super yll? Se a vish Blero është la. Blero, Tom Cruise, Po dhe, ani, po këta i pas kanë përgjithë shumë të mirë, shumë po më pëlqejnë. Po, për cilën e ke pjesën për? Me këta të bardhë. Po të kallëzoj të su se pi jemi. E vërtetë, ba. Sa rezultate? Me tikon do të më mujtë. Loja shumë e mirë, atmosfera shumë e mirë, Me kënje, me eventi Zhegrovën a shumë me i qëllum, a me Rashicën? a, me Zhegrova. Unë jam me Rashicën të kështu çfarë po. Pëlqen Zhegrova. Ama s'ka ka kundër Tash Modesta duhet më shërbë. S'ka do më thonë ti jena me Rashicën. Po normal. Leja Modestës penallin. Hajde Malsar baraze. O po kesh e ka shëtu po. Fundon pjesa e parë mes që një loj Basketi a futbolli? Basketi. Për që ato së deri dhe veç me na nerua? Po, pa tjetër. Nuk lujta që për çka, sepse mas i këndova shkolla më ndru, edhe shorcet ishin konë të lidhë nyje. Provova mi vesh, me më vra s'mujta, dhe që to bre, me më vra. Edhe provova e gjitha një thikë me qliru dyqysh, nuk u zgjidh. Thash për një hajrë Zoti që ka do me mdonë me lutë. Që shpejtësia 3 km në orë tash, po gjithsesi mundësia për mu bo 3 me 1. Gol, gol, O, i kanë hup, apo shë i kanë hup. Ti parët se ka kalu tash në showbiz. Që edhe me njeri u lëndu edhe u ardha apet në lojë. Qa ki? Sa ki me kon jashtë? Ndeshjes. Për një me? Ka pas ka për inati Dhe po ma ndu. bonën, kështu që Sa je jashtë fushave? po edhe një dy muaj. Ej, çka ju po i ka njeri, ej. Maca me mine, që kjo është spektakël? Hajde publika. Të rëbërojat u shpërdhën, ej. Su penzoj njerën, ej. Lujta. Publika një trubroje zero. Wow! U lodh njeri, ej. Që s'me ka menzon, ej. Bravo! Mu duke pak i pa përgatit sot në lojë. Po jo kesh, po pregatit për dhash një gol. I mirë. Kira mu jep një gol. E ke kry punën për sot. Respekt. Që kush është ylli i natës? Po vrejet Ylli i sonte. skenës. Jena të e pa krejt, qëre. Qëre veç po shty.